Që edhe lift që majla. Që kjo është një shtëpi e përfundume te vargu i blert, njerëz, veç 10 minuta larg qendrës, që tu po është del edhe hyp në katër, shkon në qendër do me thonë. Kjo i ka një 400 metra që majla, që edhe lift që majla, qysh me lift do me thonë për përtaca ko ka kjo, për mu ko ka, mos me hyp shkallëve. Këtu është kuzhina kryesisht, është salloni, është kamini normal. Okej. E nxemjen çfarë e ka? E ka Kjo nxemin e ka me pompë termike, është eficient, termike. do më thonë, e ka, mund me thonë, ashta dimnit, mundet me ardhë maksimumi 150 deri në 200 euro rrymë, do më thonë në nxemje, si në ato folë. Okej. Kati përdhes është garazha, a? Këtu është pjesa e lavanderisë. Okej. Ko gja një farë hapësire pjesa e lavanderisë, del një banis garsonier që aty. Këtu është, do më thonë, garazh da kerrit, edhe këtu është jacuzzi edhe sauna. Këtu është kati i suites, do më thonë jena ardhë te kati i fundit i villës. Kryesisht qëto është hapësina ku përdoret për Garderob. garderob edhe për make-up. Kjo është dhoma e çiftit.